میشه؟ اون ساعت سلام بای صاحب ایان رود بس باشه یا بابا؟ ها؟ ایان رود شه یا بس نوی سویان؟ بابا فیلم ایش دونیام بابی کتب دیم و اینی وایز وایز نکم shumë mirë, djallin e kam ketë me peshe, djallin e vogull e kam ketë me peshe, me arritet plota, por tek fëmijë i fundit, është i smutë. Fëmija është i smutë, që nga lindja. Fëmija me iniciale PPK, që nga mosha e vogull, ky fëmijë ka hecë në moshën 4 vjeqare, ka full në moshën 5 vjeqare, dhe është ajtu në përkret institucionet e shtetit Kosovës. Por nuk kanë mujtë me shëru, me trajtu e kanë trajtu, nuk më imja hu, por me shëru s'kanë mujtë. Ky fëmi që nga mosha 14 vjeqare, si është ligjin në Kosovë në fuqi, arrestuat nga organet e rendit. Fillimisht... Pse është arrestu? Fillimisht është arrestu për përleshje me fëmi, 24 orë. Prap 24 orë, 2 herë, është liru. Prap 48 orë, është liru. Prap 48 orë, është liru. Herën e 5, është ndalu me para burgim 7 ditë. Nga po e njëjta gjykatë, themelore, departamenti i të mitërve. Para për përleshje me thmi, dhe ju është ndërprej mosa para burgimi, dhe është liru. Kyshe e patë pak më herët është babaj i PPK K i mitur i cili gjendet në burgun e të miturve në Lipjan. Personat janë të njohur për redaksin dhe në vazhdim do e ndjekim një rrëfim shokues se si ju dësh djali personit që e patë pra së PPK brenda burgut. E shokues është fakti që i mitur i vuan nga që regullimi sjeljes dhe vonesa e zhvillimit mendor. Nuk ka nejtë një ovë në liri, prapo është arrestu 14 ditë. Pas që di 14 ditë, për një vepër tjetër, që është rehe me thmi, është dalu 14 ditë dhe prapo është liru si i pa përgjegjë shumë, ku gjitha që të fjallë që unë po i thamë, i ka në gjykatë themelore të departamenti i miturve. Prapo ka ra 21 ditë, në para burgim, që është një mos shumë rëndë, prap është liru, mas 21 ditë, ka ne dy javë liri, prap ka ra në para burgim 24 ditë. Për një tjetër vepër, do më honë se s'pa mujmë i cikë ketë vepër atë ashti, prap mas 24 ditë është liru, është doli pa përgjeqëm, me të njëtë në gjykatë, prap ka ra 25 ditë, në para burgim, apet e kanë liru, prapo do i papërgjeqëm, sepse gjdo herë thyrën mjek në seonca. Ka ra 27 ditë në para burgim, prapo është liru, ka ne 2-3 javë liri, se s'pa mi me ditë saktë, prapo është këthuj në para burgim, ka ne 30 ditë para burgim, prapo është liru, si i papërgjeqëm. Ku dullë tash rosti i fundit, tek një... Në rostin e fundit bëhet fjallu, në fillim është ashtë i kumë thyrë se thmija është djekë në institucione, është djekë në durë, në shokët e naltë, shkrëm, qysh është djegë, ata e dinë. Drejtori ati i burgut ka tentu me fshef, vetëm e një venë është djegë në dorë. Fëmijën e ka po nga ofër shoqja. Fëmija, edhe unë, fëmija është i djegën në disa vende, ku e deklaron edhe vetë në telefon, ku i kam bo në gjizim, e di që është vepër penale, zma me në gjizu, por këtë fëmi e ka vëro shteti ynë. Nuk du të ashtë mi fajsu gjyqësorin, sepse na kem gjyqëtor shumë profesional, kem gjyqëtor shumë të oftë. Por, po bajnë thirën gjykot të apelit, po bajnë thirën gjykot supreme, po bajnë thirën kuf nevurë edhe në kushtetut, sepse është e tepërt një thmi mu arrestu vetëm për një vit e 7 muaj nga organet e rendit 15 herë, 11 herë në para burgim e 4 herë ndalunë. Një thmi i cili është i smut me ngecje mendore konstatuar nga krejt psikiatria fëmive dhe nga krejt psikologët. Ju nuk bëhet fjallë vetëm për një psikiatr, për lej psikiatrit që i kanë qumë i bëhet egzaminime. Krejt egzaminimet janë konstatu që fëmija vuan nga shregullimi siljes edhe nga vonesa e zhvillimit mendore. Gjithë që këtë fëmi ka 10 diagnoza dhe me kushtetutën tonë, të Republikës të në thmija do të menajti jashtë në në ambjentet hopura e ju të gjithë herë në paraburgime. Sepse gjithë herë si po hinë në paraburgim, këtë thmi po delë ma keqë nga aty, po e të kishtë me dolë ma mirë, unë e si prindë, nuk do të kisha thirën me mediat, edhe mjë rëfy kronologjien e thmijës që shteti jënë dhe drejtësia jënë, këtë thmi e kanë vëro për së gjalli. Dhe më thonë, atë pak psikologjik që e ka posë këtë thmi, shteti jënë ja ka vëro. Mas shumë ti po thamë, ja ka vëro gjyqtori i rostit fundit. Sepse, pse thamë e kanë vëro? Po ju peqenë në institucioni, po thmija po digjit, thmija nuk po shërohet. Thmija nuk po trajtohet.
Në ju kur e thirr gjyqtari në seancë mjekën, nuk ja bë pyetjet ç'është duhet më ja bë. Pse që ky fëmijë po bën skandale, por e vet, domethënë me ato termat e vet, vetëm me lën fëmijën mbrana. Si prind, si kujdestar ligjor, unë do të më pyet. Pse që ky fëmijë bën këto probleme? Në fakt gjyshën si ka bën? Gjyshën si ka bën? Por pse që ky fëmijë po bën probleme? Edhe unë më dhoni mendim të gjyqtarit, por gjyqtari pa prezencë të Oleksit, prezencë të OSB-s, në qetë pisa onësës, edhe të të prindi jashtë. E që është me mbrojt avokatit mjes që caktuar nga shteti me mbrojt mjena? Avokatit që se këmë paguona? Avokatit është caktuar nga shteti? Nga shteti gjithë herë avokat mbrojt. Që është din avokatit së përshamët së mundin e të mjes? Ose që është din avokatit ma mjes e onë që nëse një vej për një mëntuat të mjes? Sepse... Djegja e djallit mbrana burë. Djegja djolli ka ndodhur mbrana në institucionet e burgut. Fajtor e lën drejtorin e burgut edhe Pop.com e stirash thot se drejtori burgut ka tentuar ta fshehë djegjen e djallit të tij për arsye se ky djalin tani më veç e ka parë dhe djalli sipas tij është i djegur të mas të madhe. Gjykata apelit ky thot se ja kanë vrarë djalin e tij. Por drejtori i burgut ka tentuar me fshehë djegjen, sepse fëmia është pun nga afër i djegtë shkrëm. Edhe po habitna, se qysh Ministria Drejtësisë nuk shkon edhe me vërtetu, edhe pse ato djegë edhe kur dela i pjatuhet, ato nuk hekën shajat, sepse djegja është deri në shkollën e tretë, deri në shkollën e fundit. Aja që apo më shqetëson më shumë ti, pse mu djegë në institucione? Aja që apo më shqetëson më shumë ti, pse që ky fëmijë çdo herë është i papërgjegjshëm, edhe domethënë e mbron smundja vet, e në rastin e fundit i mundohet edhe dënohet 2 vjet në mos edukative. Për çka është dënuar sfundi? Sfundi është dënuar për një femër, çysh thonë mëshatore e tij, sepse unë thash, ju më largu çdo herë nga seanca. Unë po habitna. Po habitna në sulmin seksual. Së herë që ka pas seancë, më çuqë gjyqtari, nuk më desha marr fjalën, më ka largu. Edhe më ka thonë del jashtë. Edhe çelja tjetër nga ona është i gjyqtarit. Qendra për punë sociale në fushë Kosovë. Nuk e ka thirrë fare sepse fëmia merr edhe pension nga shteti. Qysh ja u prezantova edhe juve. Dhe fëmia është i paof deri në vitin 2026, si mbas ekspertëve të mjekëve që i kemi, të mirët që unë i vlerësoj si të mirë. Unë i vlerësoj si të mirë, çta mjek që i kemi. Por gjyqtari bën shkelje të etikës ligjore. Sepse fëmia duhet me qëndru në ambientin e hapur. I jashtë, veprën e fundit nuk e ka kry, sepse për mu kry një vepër sulm seksual, shembull për morëm, ose dhunim, duhet me pos dëshmitar, duhet me pos analiza, duhet me pos prova. Telefoni i djalit që u morë dhe ka shku në Izrael, që një mujt e fundit, a dy mujt, s'pe di sak, unë e ku mojt, qaj telefon e ende nuk ka këthy, që i mund zërë biseda telefonike, edhe telefoni është konfisku nga ona e gjykatës, apo prokurorja, ku pe di jone. Qaj telefoni, halos u këthy, qysh pa u këthy telefoni, arrestuat mija dhe dënohet, edhe qysh gjyqtari nuk e len avokatin e fëmijës, Avni Magjunin, me shti ekspertizën e fëmijës në gjykatën e apelit, edhe apelit me vërtetu një lëndë të pakryne, për bajthirin suprem. Unë së më vynë vizë për të mi, sepse ta shështë bon pa viza, 3 mujt dit, unë e më shku në zyre të gjyqtarit. Ja pasaporta, që shtë alashtë edhe ty. Lirëm atë mijën, ta që jashtë venit, ta shëroj, apo ta trajtoj, sepse mjekët të tunë s'kanë mujtë me shëru. S'kanë mujtë, e kanë trajtu, po s'kanë mujtë me shëru. Sepse të mija është i aksidentun, me 24-10-2014, ku për nga një të gjyqtë gjykatë. Ka qenë padia civile e kompanije që e pa shkel vetura. Edhe ato kanë qenë ekspert. Edhe ato kanë vërtetu që fëmija është rënd. Dhe më thonë, këtë gjyqtar ka vepru kundër leqëm, ka morë veprime kundër leqëm, se edhe avokat, nëse prindi se pagun e avokat, duhet me morë mendimin e prindit. Po edhe mjekët, që është mija gjdo herë duli pa përgjeqëm, me të njëtë mjekët, psikologët, shtetit, në rastin e fundit nuk janë marrë parasysh as mjekët, nuk janë marrë parasysh as baba, nuk ka marrë parasysh as qendra për punë sociale, gjë që është shkel etika e rregullores punës. Po, cila është thirrja që ja shpon sistemi drejtësisë? Thirrja unë pja bëj gjykatës të apelit fillimisht, sepse këta kanë vrokit fëmijë. Mu ma liru fëmijën ta që jashtë venit, ta shërëjt fëmijën jashtë venit, sepse për vetë faktin që një fëmijë arrestuat 15 herë, për 1 vjet e 7 muaj, ofër 2 vjet, në vazhdimësi, me dokumentacionet që i kam, edhe ekspertizat që kam unë gjykata themelore, e të mitëre, për dëshmën që të mija është i smut, dhe dënë shërim jashtë venit, në vend se shteti më mnimu muë, me që më shëru këtë mi, mu shteti, këtë gjyqtarë, se jo shteti, këtë gjyqtarë,
Ma kanë qëtë mien, ma kanë izolu. Në burg, sa e është burg. Nuk e fajsoj gordën, Lipjan, absolut, atë që jo djegë. E fajsoj drejtorin, e burgit pse ka tentu me fshepë. Kurse fëmija është i djegë në diso vende, që shenit edhe ju në telefon. Aja që i pëmë shetësë ma shumë, ti pse gjykota apelit mësë me morë këtë rast me vequ. Sepse gjyqtorët, kemë gjyqtorë shumë toftë, kemë gjyqtorë supreme, shumë profesional, së në pishë mediat, për cilë i gjdësën, se dje që më karo me këtë mi, që 2 vjetë vazhdimësi me shku në prokurori e në gjykotë. Bile, bile, aja që më shqetësën ma shumë, të kërkëj takime me prokurorët e fëmijëve, me një gjerëon e ore, edhe me që të meritin, që ke merita, asë një herë, si prindë nuk më ka leju me shku në altë. E thirë ke sigurimi poshtë, ka orë pola e fëmijës, që jo në para burgim, disë herë, se disë herë i ka qëllukja, nuk më ka thirë, nuk më ka leju me shku në altë me bisedu me prokurorë, që ka më të ndodhë me drejtësien të unë, ju në përgjësi me drejtësien, të tash, kem gjyqtorë shumë mirë. Kemë prokurorë shumë mirë, por jam i sigurë që të që këtë gjyqtori fundit, ose e ka bo me qëllim, ose nga mosdia. Sepse kur fëmija është për 14 vepra tjera, i pa përgjeqëm, me egzaminime, që shi dulë ti i përgjeqëm. A nuk faktën kje që kjo është neglizhim i punës, ose është tendencioze, kjo rast, për kjo përfaktuhet. Kështu që kësha bo thire gjyqotës supreme. Gjykotës apelit, me liru fëmijën, sepse fillimisht nuk e ka kry veprën, nuk është vërtetu, po edhe nësa vërtetu aja, për shkakun nga gjykota apelit, është vërtetu në mungesë të raportit mjekësore, se avokati nuk i ka shni. Me presionin e gjyqtorit, se presionin i ponë seonca, që t'ke jashtë, prezencë t'yne, dilim t'i jashtë, pse me dollën e jashtë, unë i trans jam, asë i egrës jam, a i fëmijë është jami, unë jam përfaqësues ligjor, ligji ma lejon, muë, që qatë fëmijë une me dhonë mendimin tëmë. Me mbikëqyrë, pse djollin e vogullë e kam këtë me në luta 5, më të mirin, edhe në shkullë. Këtë këtë gjyqtorë, jenë bo shkelje të rondën dhe i fëmijës, ku këtë fëmijë ma ka vëro, hopë tas po e thamë, edhe ma herët i këmë thonë, edhe tash po i thamë, lëshëje një urdhën në rest, ndaj meje, cilëm se onës, ta faktoj që djollin nuk e ka kry vej për në fundit, edhe shumë vej për atjera, për aproke. Shumë vepra tjera për aproape, sepse unë jam prind, unë i di aftësisë të mija, unë i di aftësitë të mijës, unë e kom punu me këtë mi, qendra ka punu me këtë mi, psikolog kanë punu me këtë mi, kjo nuk është kurzhon fshef, por kjo punë kryen veti, ose dolin e për bifeja të për bolë gjikotës, edhe ullin me gjyqtor tjerë, hej, banja qështu, e avokat banja qështu. Edhe pse me të meta mendore, djali ti ende vazhdon të mbetet i mbyllur në burgë. Rastin do e ndjekim si redaksi diri në fund e presionin për gjykatat dhe prokurorin për këtë rast nuk do e ndalim diri sa të del në pahe vërteta.